Përshëndetje, përshëndetje gjithëve. Jemi si çdo të diel këtu në Ekozonë Vision Plus. E gjithë bota po kalon në një ngërç ekonomik, fillimisht të nisur nga pandemia, për të vijuar më tej me efektet që po lëpas lufta Rusi-Ukrainë. Inflacioni mbetet kërcënimi kryesor pasi produktet dhe shërbimet janë shtrenjtuar ndjeshëm, duke e bërë jetën tonë edhe më të kushtueshme nga dita në ditë. Por pas një periudhe le të themi stabilizimi, çmimet e energjisë elektrike në bursa janë rritur ndjeshëm, duke bërë që këto ditë korriku çmimi për megavator të ka përcejë mbi 500 euro. Shqipëria në fakt është ekspozuar nga këto çmime të importit, pasi korporata elektroenergjetike është duke importuar energji nga jashtë me qëllim për të ruajtur pra edhe rezervën hidrike në vend deri në rikthimin e sezonit të rreshjeve nëntor-dhjetor në fund të vitit. Jan pikërisht këto çmime të larta për të cilat kryeministri përforcoi qëndrimin e tij se i nevojitet një amnisti fiskale për të krijuar fondet e nevojshme për të përballuar këtë krizë çmimesh të energjisë elektrike. Paralel me këtë situatë, Ministria Infrastrukturës është duke përfunduar pra propozimin dhe duke finalizuar propozimin e saj për të rritur çmimin e energjisë elektrike për gjithë ata konsumatorë që konsumojnë më shumë se 800 kWh në muaj. Për krizën e çmimeve të energjisë elektrike do të flasim sot. Sa të rrezikuar jemi prej saj? Si do të jetë furnizimi i popullatës me energji për periudhën në vijim? Por jo vetëm, në pjesën e tretë e emisionit do të ndalemi dhe do të flasim edhe për sulmin kibernetik ndaj shërbimeve publike qeveritare. A mund të ishte shmangur ky sulm dhe çfarë mësimesh duhet të nxjerrim? Për gjitha këto na ndiqni sot në Ekozonë. Çmimet e energjisë elektrike në bursa po njohin një rritje të pandalshme gjatë muajit korrik. Në fillim të muajit, pra çmimi për megavator ishte në nivele 300 deri në 400 euro, ndërkohë që ditët e fundit ky çmim ka arritur në mbi 500 euro për megavator. Ky është në fakt niveli i dytë më i lartë i çmimeve në bursa i regjistruar që nga dhjetori i vitit të kaluar, duke krijuar kështu pra një lloj paniku në tregje për periudhën në vijim. Korporata elektroenergjetike ka kryer importe në vlerë deri në 210 milionë euro deri më tani, një shifër e cila deri në mbyllje të muajit pritet të rritet më tej. Por sa të rrezikuar jemi nga kjo krizë çmimesh? Si paraqitet situata e furnizimit me energji për periudhën e vijim dhe si po menaxhohet kjo situatë delikate, duhet thënë, nga korporata elektroenergjetike? Për të folur më shumë rreth sektorit, un kam të ftuar në studio drejtorin e Keshit, zotin Ergys Verdo. Përshëndetje, faleminderit që jeni sërish në Ekozonë. Ditë të vështira, me shumë paqartësi, me shumë pasiguri. Çfarë po ndodh me çmimet, zoti Verdo, të energjisë në treg dhe pse kjo rritje kaq e madhe, nga po na vjen? Rritja e çmimeve ka filluar që në gushtin e vitit kaluar, pra bën një vit që kjo histori vazhdon me uljet dhe ngritjet muaj mas muaj. Për të ardhur në ditët e sotme ku niveli i çmimeve ka kaluar nga 450 deri 550. Këto janë ofertat që vinë nga importi. Të njëjtën situatë kemi pasur në mars, dy javët e para të marsit, që ose ju kujtohet, që çmimi ka rritur 550 në bursë, por duke parë mesatarën shumë vjeçare të muajit mars, ai çmim ka qenë shumë më i lartë se sa ky që ne sot prokurojmë, për shkak mesatarëve shumë vjeçare të muajit mars dhe muajit korrik. Dihet që muaj korrik gusht është një, janë dy muaj të cilat konsumi energjisë është të jetë i lartë, për shkak të konsumimit të kondicionerëve në për ftoje, dhe niveli i konsumit sot ka rritur deri në 20 giga, do më thonë 20.000 mega në ditë nga kesa e FTL-së. Korporata elektroenergjetike e mërë masat për të siguruar këtë energji si pas një kontrate e vyrë në fuqi nga VKM-ja 620 e në dhjetorit, në vitit kaluar. Flasim për një konsum të jashtëzakonshëm në këtë moment, ku korporata elektroenergjetike merr masat për sigurimin e kësaj sasie, sigurisht edhe nëpërmjet importit. Importi gjithmonë shërben për të ruajtur rezervën energjetike, shumë të nevojshme për... Nëse mund të flasim, drejtor, nëse kemi një konsum ditor 20.000 mega sot, po themi në një farë mënyre 1%, sa përqind po importojmë dhe sa përqind po furnizohet popullata me prodhim vendas? Si po i kombinoni këtë situatë? Në javë caktuara, ne kemi planet caktuara, që varion nga 50 dhe në 60% pjesën e prodhimit dhe 20 dhe në 50% dhe më thëmë pjesën e importit.
Tu vlen për të përmendur edhe kontrata që ne me KEKU-n, Korporatën Elektroenergjetike të Kosovës. Kemi rikthyer atë kontratë 10 vjeçare dhe i kemi vënë klauzola tjera punën e marrëdhënies depozitime. Gjithë pricat që ai ka gjatë këtyre muajve KEK i depoziton të kesh për t'i rimarr ato në muajt e lagësht vitit, që dhe muajt e ftohtë vitit, që janë nëntor, dhjetor, janar. Me një skedul të mirë përcaktuar operimi dhe një profil i cili ai e sjell KEK-u e sjell energjinë në KEK. Pra është një lloj optimizimi, dhe nuk flasim për shitje, jo. Nuk flasim për vlera monetare midis nesh. Problemi më i madh që ne kemi është janë çmimet e rritura dhe ardhmëria e bursës. Si ka ndonjë parashikim si mund të jetë ecuria? Ardhmëria e bursës është që dimrin ne do kalojmë në një atmosferë çmimesh të jashtëzakonshme. Pra, për panik nuk ka vënde në qoftë se neve Zoti na ndihmon pjesën e shiut në kaskat, e cila do na mitigojë dhe planin e importeve, ku do jetë sa më pak importe dhe më shumë prodhim, aq më mirë për korporatën, për xhepat e korporatës elektroenergjetike shqiptare. Po kjo është me të shpresuar, sepse nuk e dim se si do të jetë sezoni i ardhmëria e dimrit. 3 mujorit fundit dhe 2 mujorit parë të vitit që vjen, do jetë shumë efort për shkak të uljes kapaciteteve gjeneruese nga tecet në për Europë, për sasinë e gazit munguar dhe çmimin e gazit lartë që ajo ofron, sidomos dhe për rritjen e kapaciteteve që do ndodhin në interkonjekcion në këto muaj. Drejtor, si paraqitet situata për sa i përket vlerës monetare të shpenzuar, parave të shpenzuara për import? Deri tani, do të thënë deri nga mesi korrikut është 210 milion euro. Sa parashikohet të mbyllet viti, me sa nevoja importesh, sa më shumë se një vit më parë dhe sa mund të jetë fatura e vlerjes? Korporata elektroenergjetike shqiptare që nga dhjetori mori detyrim për shumë publik, mori me një paketë e cila vinte nga OSHE-ja, ku ndihma buxhetore që ishte për OSHE-n i kaloi keshit në vlerën e 66 milion euro. Sot jemi në nivelin e 210 milion euro, pra 2 të tretat e kësaj sasie të vlerë është vlerë nga portofoli keshit. Portofoli keshit që në 2021-shin prodhoi dhe shiti energji, optimizoi energjin, bëri balancimin e sistemit Kosovë, balancimin e sistemit të OST-s, dhe këto të ardhura shkuan për blerën energjisë. Ka reduktuar në minimum shpenzimet dhe investojnë vetëm në infrastrukturë kritike, kështu që i gjithë portofoli keshit, 90% e portofoli keshit shkuan për blerën energjisë. Qeveria ka marrë masat për të injektuar në kapital 20 miliard lekë të reja. Kjo është një injektim ekstra, pasi përfundoi ai fondi i dhënë në fillim të vitit? 66 milion euro ka përfunduar, me gjithë 2 të tretat energjisë deri në 210 milion euro i paguar nga keshi, 20 miliard që është kapital injektuar në shoqërinë tonë për të përballuar situatën e çmimeve e blerjes energjisë dhe importit. Kur bëhet efektiv kjo si... Kjo bëhet efektiv ditët në vijim, javët që vjen, dhe keshi më në fund, do më thënë, merë një firmarja për të pasur likuiditet të nevojshëm. Shkaku i likuiditetit nevojshëm, mërë sepse kompanitë cilat operojnë treg, du të kenë siguri financiare për të kapur kapacitetet dhe pozicionet e tyre, të cilat bëhen në përmjet garancive bankare. Në qofë se nuk do ketë likuiditet për kompanit, as kush nuk do vitë ofertoj energji në korporatën elektroenergjetike. Kjo është në overall, për temi në përgjithsi, e gjithë panorama e importit të energjisë. Zoti Verdo, deri në fund të vitit, fatura e blerjes e energjisë elektrike nga importi, sa mendoni paka shumë se mund të shkojë? Nëse sot flasim për 250 milion të shpenzuara, deri në fund të vitit... Sot kemi dhe një 20 miliard, që i bie diku në 180 milion euro. Në rastin më të mirë, këto shkojnë deri në fund vitit, duke pasur parasysh që në muajin tetor, nëntor, dhjetor mund të kemi rreshtje dhe do kemi më pak. Pra, të bëj një përshkrim të saktë, domethënë ndërkohë që neve në maj blem 10 milion euro, sot ne po blem 10 milion euro në javë. Pra, imagjino çfarë impakti ka në import pjesa e konsumit.
Më thënë, flasim që maj me 10 giga, 10.000 mega, flasim për një korik që ka 20.000 mega. Pra, rritet sasia, rritet e volumi në port. Mund të themi 400 milion, mund të shkoj fatura, apo nuk e themi do ta shohim. Do ta shohim në varësi të motit dhe përmirësimit të kushteve atmosferike, rreshjeve të caktuara të cilat bien në zonën Po përsa i përket nivelit të fjersës, drejtor, ne kemi sot atë në nivelin e 284 metrave, si është ky nivel në raport me një vit më parë, apo mesatarën Jemi që ju... diku në 3 metra, 3 deri në 5 metra mbi vitin e kaluar, sepse plani importeve ka qenë i vazhdueshëm nga dhjetori deri më sot, nuk kemi shfrytëzuar rezervën për shkaqe, sepse ajo në do na duhet në shtator që të kemi para një dimër të mirë dhe mos të ekspozojmë e ke çmimet e nëntor dhjetor janar shkurtit. Dhe jemi diku në 2 metra poshtë nivelit mesatar, shumë vjeçar, por kjo e dikton arsyen pse viti thatë. Me dy evente shiu, cilët janë 20 dhjetori vitit shkuar dhe 1 prill i këti viti. Zoti Verdo, a mund të flasim për një rrezik të mundshëm në të gjithë këtë situatë kaq kaotike, kaq të pasigurt? Mund të flasim, kemi një rrezik në sfond për sa i përket në një kufizimi të mundshëm të energjisë? Si mund ta përkufizojmë situatën për periudhën e vit? Për të mos hapur panik, unë do thosha që njerëzit duhet ndërgjegjësohen që kjo energji që subvencionohet nga shteti shqiptar nga korporata elektroenergjetike duhet të vlerësohet. Pra, askush nga neve, 90% e popullsisë nuk e ndjen krizën, sepse ka drita në shpi. Kjo është sa sforcën e kemi 24 orë në ditë për të arritur këtë objektiv. Dhe qeveria shqiptare, cilët merë nga bugjeti shtetit dhe injekton kapital në të shoqëri për të arritur që të mbuloj konsumin. Çdo qytetar duhet jetë i ndërgjeshëm për atë energji që konsumon. Pra, duhet bërë një fushatë dhe mediatike për sensibilizuar masën që jo çdo gjë vjen sepse duhet ta kesh. Po ti duhet ta mirë menaxhosh. Ditë të hapur, konsumi i lartë i energjisë që ndodhet në pikë, domethënë nga ora 6 e mazditës deri në orën 11 natës, anvisa duhet të punojnë gjatë orëve të natës me elektroshpiaget. Kuptoj, po përveç kësaj fushatë ndërgjegjësimi, zoti Verdo, kemi disa muaj që Ministria ka shtruar për diskutim edhe ndryshimin e çmimit dhe rritjen e tij për të gjithë ata konsumatorë që konsumojnë 700 apo 800 kWh në muaj. Ju jeni ekspert i fushës edhe e di që nuk është në kompetencën tuaj pra të keshit të marri vendimet të tila, po a mendoni se një ndryshim apo një rritje çmimit për këta konsumatorë do tjetë një frymarrje më shumë në aspektin e financiar, apo është një ndërgjegjësim për të kursyer energjinë, apo dhe të dyja bashkë? Janë të dyja bashkë. Nga njohuritë e mia dhe çfarë unë kam parë, dhe më thënë, në konsumin e 04-qit, po flasim për familjarin dhe biznes në vogël, 4% e këti portofoli shpenzonë mbi 800 kilovatorë në muaj. Pjesa tjetër janë brënda këtit. Por, që ndodhë? Ndodhë arsyja që po uvu kjo limit i kësaj fashe, gjdo ambis, gjdo krye familjar, do marri masa për të kursyer energjim, që mos kaloj 800, dhe kjo do sjelli dhe ullje të konsumit. Vetëm nga propaganda që është bërë që do vjetë fasha, kemi një ullje të konsumit me 2%, dhe më thënë shumë e madhe. Në qofë se aplikohet kjo, është në të mirë të çdo krye familjari dhe në të mirë të çdo portofoli familjar. Do presim e të shohim se kur do të gjej miratim apo nëse do të ketë në ndryshim të fashës së mundshme sepse u fillimisht do të diskutojmë me 700. Do kaloj gjithë hapat e veta institucionale. Zoti Verdo, ne kemi bërë edhe biseda herë tjetër këtu po në këtë studio lidhur me vënien në punë të dy termocentraleve që do punojnë me naftë në portin e Vlorës. Sot jemi korrik, po mbyllet korriku. Dhe ende këto tece nuk kanë bërritur akoma dhe ende nuk janë vënë në punë, ndërkohë që afati ishte për këtë sezon veror. A mund na thoni konkretisht në çfarë faze jemi me këtë projekt? Jemi në fazën që në 15 gusht ne anijet i presim në gjirin e Vlorës. Nuk do isha shumë konciz të flas vetëm për anijet. Pra,
Ani edhe është një pjesë, është një puzzle i asaj çfarë korporata elektronike energjetike ka në plan të bëjë. Ka në plan të bëjë. Pra, rritja e kapaciteteve gjeneruese. Dhe mbi të gjitha, diversifikimi i portofolit energjetik. Çfarë do thotë? Ne prodhimin deri më sot e kemi me hidro. Pra kemi tre hidrocentrale, 1350 mega të instaluara, janë potencial baterie e madhe për gjithë rajonin, jo vetëm për Shqipërinë. Por është vetëm një alternativë gjenerimi. Po dakord, po pse nuk nisën? Sot ne kemi në janar të vitit të këtij viti. Ne vendosëm në digën e Zadeve e Qyrsaqit një panel fotovoltaik 5 mega, cila do pasohet me një 7 dhe me një 12.9. Pra diversifikimi fillon me puzzle-at e tij, panelet fotovoltaike, më pas me wind power, me eolikot dhe me tecin e Vlorës, po para tecit Vlorës, 2 vjet derisa teci Vlorës të bëhet, do jetë mundësi tecet e lëvizshme, lëndruese, të cilët dolën në janar të këtij viti me një procedurë. Po, një koll, dhe u negociua kontrata e qeramarjes dhe të operim mirëmbajtjes deri në maj. Kam procedura të lëvizjes nga vendi ku ato ishin, për arsye fiskalizimi, taksa, dogana, dhe ato janë nisur në qershor të këtij viti. Sot që ndodhemi, ato janë rrugës për të ardhur në gjirin e Vlorës dhe vinë në datën 15 maj. Infrastruktura 15 gusht, më falni. Infrastruktura nevojshme që duhet është lidhja asaj me traktin e tecit Vlorës, vendosja që po bëhet ndërkohë transformatorit linjës në tecin e Vlorës, rritja e sistemit të uljes temperaturës në njësitë gjeneruese. Nëse, këto çështje teknike, domethënë. Çështje teknike dhe mendohet që në nëntorin e këtij viti ato të jenë eficiente me 100 mega në orë, dhe do të japin një impuls sistemit elektroenergjetik dhe do rrisin pjesën e fashës së kurbës së prodhimit me hidro. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit, zoti Verdo, meqense jemi në limitet e kohës, në çfarë faze jemi me projektin e shumë diskutuar të ndërtimit të Skavicës. Pra i... Ky është një pjesë e fundit e puzzle-it, i cili mbaron 2029, 2030. Ne jemi në fazën e përfundimit të fizibilitetit. Pra në nëntor ne kemi deadline-in për të gjetur financimin për këtë vepër. Ktu është edhe koha nga nëntori deri në prill, mars-prill që do mbivendosin dy fazat. Pra faza e parë është miratuar, është firmosur kontrata. Do gjendet dhe faza 2 e cila do negociohet kontrata në këto 4 muaj për ndërtimin e saj nga Bechtel dhe me partner WeBuilding. Sot që po flasim, Mott McDonald, një nga kompanitë më të mëdha të botës projektimit, bashkë me WeBuilding dhe studion për Pietrangeli, janë duke marrë me studimin teknik të Skavicës, pra çfarë dige do ketë, aksi digës, pozicionin digës, lartësia digës, bëhet rilevimi topografik, gjeologjik njëkohësisht, sidomos dhe ai hidrologjik se sa prurje ka dreni. Besoj kjo do të marrë rreth një vit kohë, pak a shumë. Sot jemi në nivelin tekniko-ekonomik dhe çfarë impakti ka Skavica kundrejt tre hidrocentraleve të tjera. Kthehet në rol regulator, pra na depoziton një energji e cila mund të harxhohet në muajt korrik gusht, tator, dhe me një sasi për 1.6 miliard metër kub ujë, do jetë një basen tjetër i cili do jetë në ndim të sistemit elektroenergjetik. Ajo që është më kryesore është që sot Fierza operohet nga 296 deri në 242. Pra, kur Skavica të bëhet, ajo do ketë 10 metrësh amplitud. Pra, nga 296 në 286. Dhe ne do marim energji 15% më shumë për shkak të nivelit të presionit hidrostatik. Drejtor, të gjithë këto puzzle-at që ju përmendët, kur do vijë ajo dita që nuk do jemi gjithmonë me shpresën nga Zoti nëse do kemi apo s'do kemi rreshje? Vit pas viti ne do shohim si rritet korporata elektroenergjetike. Sot ne kemi 1350 mega, do t'i shtohen 100 mega, do shkojnë 1450. Do t'i shtohen 350 mega të tecit, ato të fotovoltaikës të vlen për të përmendur dhe kontrata me Voltalin. Kontrata me Voltalin, pushteti shqiptar gjysmën e sasisë e merr me një çmim mesatar 27 euro dhe gjysmën tjetër keshi e merr si take-off për ta pasur energjinë portofolin energjetik të tijet gjithë kapacitetin 240 mega.
Pra është një ndihmë e madhe, një boost që jepet kooperatës për të mos përdorur pjesën e gjenerimit të kaskadës dhe të përdorur në fashat orari 7 deri me 4 mbasdite energjinë solare. Okay. Zoti Verdo, të falenderoj që ndave me mua këto informacione dhe me shpresën se ndoshta ditë më të mira mund të na vinë. Absolutisht. Në basë nuk materializohen këto skenar negativ që po qarkullojnë. Kam shumë besim që gjithë ky projekt i keshit, për rritjen e kapacitetit, diversifikimin e portofolit, do përfundoj me sukses. Faleminderit. Nderuar miq, kemi një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e dytë. Do të vijojmë të flasim sërish për energjinë, por për atë nga dielli, vetëm pas pak.